Se gjithmonë është një monitoru si cili e drejton ose i tregon fëmijës se çka duhet bëj ose çka nuk duhet bëj. Pra ndaj edhe quet i mitur dhe jo i rritur ose i pjekur. Kështu që mendoj që prinderit duhet jenë pikrisht ata kujdestare të cilet i monitorojnë dhe i shofin fëmijët, ose dhe i kontrollojnë fëmijët dhe në mos të caktuar se me qëfar vëpërim arish, apo me qëfar lojrash apo me qëfar rjetës socialat apo meren. Ne për shemë le dimë që sot është TikTok-u një prej aty në matë famshme që i ka disa regula për shemë që nuk është për fëmijët ose për moshat shumë të reja mirë po prapë se prapë t'i gjenë fëmijet dhe thëtë në tiktok të cilet postojnë dhe futen aty brenda, pra kush për i kontrolon këta. Kështu që a, mendoj që duhet tjetë një një loj kontrole për ndëror për fëmijet të cilet a, kanë qasin për këto mjetë teknologjike. Cilet janë mushat më delikate, që ndoshta edhe mund të bjenë shumë let prej e këtyre sfidave të tila? Unë i përmenda për shambull moshat, për shambull moshat e reja, ose të fëmijës më të hershëm, për shambull, kur thevim fëmijës më të hershëm, për shambull, flasin për moshat 6, 7, 8, do thotë deri dikun moshën 15 apo 16 vjeqë, sepse dikun ka mosha 17 vetëm se njës pak me kalu në një nivel tjetër, mi për prapë se prapë as kjo mosh, as kjo grupë mosh nuk kurset, sepse a, qështjet ka një erë janë individuale, për arsye të backgroundit ose prejardhjes problematikave se nga vjen a i fëmi ose a i ri. Sepse, për shumë, këto dukuri janë pëndodhin në persona dhe nuk pëndosin në mos të gjërë. Dhe kjo i bie që jo se cili adoleshent ose se cili fëmi dhe thët është i uh, është i tilë ose bën lojrat e tila. Mirë po gjithmon janë faktor tjerë të cilet e përcaktojnë, do thot që këj fëmi me, me kanë i predispozum ose me ka gatshëm gachëm nda i këtyre lojra ose nda i këtyre problematikave të cilat mund të ndodhin, përshamë përmes rreteve sociale. One përmenda ma heret, përshamë, thashë që kjo është një faktor përshamë vetë lëndimet, ose, mm -hmm. ose gjënat që të rinjtë, ose fëmijet i bëjnë me vetën e tyre, e përmenat që shpesher vjen prej mediseve familjare në të cilat nuk ka harmoni. E, du të kuptojnë për shumë se që në në kuptojnë kjo, kjo prerja ose kjo vetlendimi. Shpesher, e, fëmijet të cilat po për e përjetojnë një, një gjendje kaotike në familje ose probleme familjare, për shumë me sprinderve, kur e, ka dhunë ose ka presion psikologjik dhe emocional, atëherë normalisht që fëmija ka më mbyllë në vete dhe ka me përjetuar emocionalisht shumë kesh. Dhe kështu që vetëlendimi është një falloj zhvendosi i dhimbjes emocionale në dhimbje fizike. Pra, Kjo është ideja ose kjo është ajo tendenca do thot me zhvendos chat lloj uh -huh. dhimbje që mos më ndie emocionalisht mirë, po më ndi në trup sepse në trup do thot e ka uh, një periudhë caktumë dhe pastaj kalon. Kështu që uh, kur këta persona janë të predispozu apo janë të gatshëm, janë një far brumi gatshëm për, për këtë aspekt, atë normalisht që edhe lorat kanë më ndiku do thot në mënyrë se si kanë kalon hy dhe me me i bo ato.